fitin din me fale kërkojmë salavatet dhe selamet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve që ndjekin rrugën e tij deri ditën e gjykimit. Agjëruesi dhe takimi me Allahun dhe Xhelal. I dëruar i vëlla, i dëruar motër. Tani në kohën e syfirit je ul në sofrën e syfirit dhe mendon rreth vështirësive që mund të vallafaqohesh me to në ditën e ardhshme të agjërimit. Para mendoje këtë skenë në ahiret, të gjithë presin radhë për të dhënë llogarit e veta. Ti si agjërues e ki një vit të veçantë, një tepih të kuq, ku ti nga kjo vijë shkon dhe hyn në xhenetin tan, në xhenetin Rayyan, i veçantë vetëm për agjëruesit dhe kur të përfundojnë agjëruesit, më nuk çelët për dikën tjetër. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të tregon se ti si agjërues gëzohesh kur e han iftarin dhe gëzohesh kur takohesh me Allahun subhanahu wa taala. Andaj vet fakti që ti si agjërues do të mundsohet të kesh një takim të veçantë për shkak të agjërimit tan me Allahun dhul xhelal është një inkurajim shtesë, është një nxitje e madhe, është një stimulus i madh, është një ndihmë e madhe që ti nesër shumë më lehtë me kalu agjërimin. Para mendo, nëse ti jepet shansi të ndonjë takosh me drejtorin e shkollës e ndin veten të privilegjuar. Bide bile në mahall aty gëzohesh dhe lavdrohesh dhe thuaj se unë e njoh drejtorin e shkollës. E mos flasim për kryetarin e komunës, e mos flasim për kryetarin e qytetit, e mos flasim për kryetarin e qeverisë, e mos flasim se njeh kryetarin e shtetit. Ai që e njeh kryetarin e shtetit apo qeverisë e ndin veten njëri me ndikim të madh në atë shtet ku ai jeton. Kush janë këta? Këta janë krijesa të krijuara nga madhnia e Allahut, nga mishi dhe gjaku që sot janë, nesër nuk janë. Sot kanë pushtetin se nuk kanë, për Allahu i gjithfuqishëm është i gjithpushtetshëm, që e ka pushtetin vazhdimisht dhe kur pushteti i tij nuk humbet dhe nuk tretet. Andaj, maje mend, në këtë sofër të syfirit, takimin me Allahun është një energji shtesë për ty dhe motiv plus. Elusim Allahut në pranon adhurimet tona, na ndihmon në agjërimin ton dhe të na i plotëson dëshirat dhe lutjet tona. Zoti ju shpërblet. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.